Mu shpif shtëpia me ato perdet e vjetra, dua perde të reja. Mos na shpenzo shumë se perde janë tash, aman. Shofim mirë ça ka këtu. Sa e bukur kjo. E, Edhe kjo për te kuzhina. po pra, po, po. Ua, ja, fiksi kjo. Wow. Kjo shkon shumë te korridori. Kjo. E bukur që nga po kush e di sa lek bëjnë këto, aman se do na grishën e lekët. Por aty te dhoma, e di si të dalë? Super, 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 super. Kjo, sa e bukur. Shiko ça detajesh. Po pra, po lekët, lekët. Më fal, a do vi dikush ta ndihmoj? Ta ndihmoj, ta ndihmoj. Falni, sa kushton kjo? 250 euro, të dyja bashkë. Të dyja. Po, të dyja bashkë. Ah, po kjo? 320 euro. Lirë. Sigurisht të dyja bashkë. Të dyja bashkë. Ah, Shohim dhe disa tjera? Po kjo? 370 euro. Boll pyete, boll pyete, hajde i marrim, mbarojmë punë. Do i marrim? I marrim, i marrim, i marrim se që kanë lirë këtu. Je e sigurt janë këto çmime, ë, se mos Mirë, a do na i paketosh pak shpejt e shpejt lutem? Patjetër. E mbyllim, ë? Tjetrën. Edhe atë tjetrën. Po. Edhe atë tjetrën na paketo. Ah, kjo është lumturi. Po edhe unë shumë i lumtur jam se shpenzuam pak dhe mbaruam punë shumë shpejt. Bravo Gjergj Tekstil. Na lumturuat.